Vitet e fundit Durrësi ka ndryshuar pamje. Në kuadër të rilindjes urbane janë rivitalizuar rrugë dhe sheshe, duke ngjallur jo rrallëherë reagimin qytetar. Hapësirat e gjelbër të dalë ngadalë ja kalon vendin betonit, duke shndruar në të vetmin simbol të Durrësit. Të pyetur për mikrofonin e Adrianet, qytetarët tregojnë, jo pa nostalgji, të shkuarën e jetuar, duke sjellë në kujtesë edhe vepra ose monumente kulture që nuk janë më. Sa dush beton? Sa dush beton? Nuk ka. Domethënë duhet të ketë më shumë? Më shumë duhet të ketë. Ke shatrivani, ishte shatrivani italian, ishte me lullet bukra jashmase, ishin ato pishat e vogla, me ato stolet edhe ulqe edhe të shin vapët ulqe atje, kurse të shit edhe zhvezën piqit. E prishet e, le ta riparonte, po jo ta prishet dhe ta prishet gjelbrimi, ku ka gjelbrim Durrësimi? Do me thonë, ju ndjeni nostalgji për Durrësin atërë? Po, pra se jemi, le rritë këtu, kalamajt edhe kalamajt kur i kanë pa, nga që janë njën ishtë në Amerikë tjetëri në Firenze që janë bërë shkollat të ndeje kanë fillu punë, edhe kur shifshin kjo, që po batësh të mame, e të keqe mama se di që po batësh, po i prishin komplet gjënaf, as i gjelbrim, ka qenë kja jo rotonda veneciane, gjelbrim i bukur, të shi e botulla laqëri, vetë e di si rëshet këtu, me që plaka shqelë, bëra shifës janë pisos, po që plakat më të pira vuri këto. Durrësi është një fatkesie madhe, sepse ne nuk kemi asë gjelbrim, asë gjë i qfare. Bile për ne, pensionistët neve, ne nuk dim këtë ulemi, nuk dim. Ka një vetëm ajo këtë post telegrafa, joj atje, është këthy në falin një ambjent, e, nuk rrjet atje, nuk rrjet. E, bëjmë thirë, o, zot, o, pushtetar, në regulloni i qikë gjithë qytetin to. Nuk ulesh asë me i ven, vetëm stola këshu, pri qimento. Kur thuhet Durrësi, mos thuaj më Durrësi gjelbrumë me pakë me lulishke vile këto, po thuaj Durrësi betonuar nga shoku Pangjush. Një lulishe s'ka, të dalsh me nipërit, me mbesa, me luz, kalamajt, nuk ka si vend, as i park, lojnë, as i gjojnë, edhe vile që gjerë park, edhe ata i prejnë, gjithë dhe bënë palade, këtu ke kishë ortodoxe, ke banga, po, lulishe një maj, po, që të s'ka i lulishe, tjetër atë që bënë francesë, 97-98, lulishe të muzeumi, i këthyrën klube, që të thush të jomë? Durrësi ka marrë fund për gjelbrim. Ska oksigjen, ku ska oksigjen nuk ka jetë, ku pas pa durrëshë ska jetë. Antikiteti dhe betoni prej kohësh janë në luftë të vazhdueshme në qytetin me histori mira vjeçare. Ndërsa zbatimi i projekteve të përfshira në rilindjen urbane vijon me ritme të shpejta. Durrësi dikurshëm ka mbetur i ngulitur në kujtesën e banorëve të hershëm të tij, të cilët do t'ia tregojnë nipërve dhe mbesave si një prall. Ne ishte njëherë një qytet.